qarkul besanit ka qenë në fokus të postës shqiptare, me i të deri tani kemi bërë 93 zyra postare, në gjendje shumë të mirë dhe cilësore. Nësa në vitin që vjen shpresojmë që gjithë qendrat kryesore të Shqipërisë të jenë pothuajse në këto standarde. Megjithatë, arma më e fortë le të themi kompanisë ka qenë shërbimet e reja, një nga të cilat kam kënaqësinë që ta lançoni ju, që është e-wallet ose para elektronike. Si jeni? Më mirë çoga. Ka një vit të vështirë, me këtë të postë shqiptarën ka ditur që të shpëndajnë në adresë rreth 1.500.000 pensione gjatë 3 muajve të pandemisë. Ka qenë një proces i vështirë, me këtë kemi dalë të mirë. Edhe në këtë muaj, i cili gjithashtu për shkak të ftohtit ka vërtetë të tinë, përsëri vazhdojnë ndarjen e pensionit në adresë, kuptohet, duke nxitur pe qytetarë ndërkohë që të kanë kontrata. 160.000 qytetarë kanë pensionistë, tashmë kanë kontratë me postën dhe shmangin radhët dhe marrin pension në shtëpi. Shpresojmë që me e-walletin që po lançohet sot, edhe një pjesë e madhe qytetarëve që paguajnë utilitetet në postën shqiptare, tashmë të shmangin radhët, të mbushin portofolin një herë të vetëm dhe pastaj mjafton në aplikacionin nëpërmjet parasë elektronike të kryejnë të çdo lloj pagese të ndryshme, jo vetëm për utilitetet, por edhe për shërbime të tjera që posta shqiptare ofron. Mund ta shpjegosh më konkretisht për qytetarët si funksionon dhe çfarë problemi që ti janë qartë se në kam qartë po bëhet teknikisht për qytetarët. Taulanti është drejtori parasë elektronike, ai është më specialist se unë, atë kemi marrë një monitor aty i cili mund ta shpjegoj më në mënyrë më të saktë. Në shërbimin e mirë në postën shqiptare, në përmjet të cilit mjafton të shkaktohet nga një aparat inteligjent, smartphone, Android ose iOS, të kryet procedurë e regjistrimit në komoditetin e shtëpisë ose zyrës, shumë thjesht, duke parë me kushtet e përdorimit dhe kontratën e shërbimit që është liratuar, dhe me një herë, jepet mundësia në përmjet një kodin unik të regjistrohet në mënyrë të sigurt, me qëllim që të krijojë një profil virtual të postës shqiptare, i cili në momentin e parë është në fazën e virtuale, pra kërkohet pas klientit të paraqitet pra një sporteri të postës shqiptare, vetëm një herë, me qëllim që të bëhet lidhje me disin individin, aparati i tij telefonik, me qëllim që të gjitha aksesive të jenë të sigurta dhe të mos kemi asnjë mënyrë për të dhënë mundësinë në një veprimi ke gjithashtu, është teknologji e fundit. Shërbimet që ofrohen nëpërmjet aplikacionit janë të gjitha shërbimet që qytetarët deri dje i merrin në pjesë hotel. Vetëm se sot mund t'i bëjmë ato në hotel të shtëpisë, i zyrës, të gjithë këto shërbime me një klik, duke përdorur fonte, mund të pagoj të gjitha shërbimet, jo vetëm utilitarit, por të gjitha 36 shërbimet që deri dje ka marrë nëpërmjet hotelit. Mbi të gjitha, në qoftë se jam qytetar, si puna ime, që jetoj në Elbasan, po kam një shtëpi pushimi në Durrës, dhe ai niti vëm nuk paguaj faturat e mia të shtëpisë kam në Durrës, të shtëpisë kam në Elbasan, në qoftë se do të kem gjoba të tjera, dhe në fund vitës transfer të midis brenda vendit, në këtë fazë për shkak të djali mund të çojë babait në shërbim. Djali babai që është në Korçë, ka vënë djalin edhe student në Tiranë, mund të transferoj në kohë reale dhe të njoftoj të i birë në kohë reale për fondet e krijuara në llogarinë e tij. Madje në qoftë se për ndonjë arsye do të ketë nevojë të tërheqë këto fonde për të bërë një shërbim që ne ende mund të mos e kemi, mund të paraqitet në sportet, mjafton një dokument i thjeshtë verifikimi, të tërheqë fondet e seriuën dhe t'i përdori për pra është një portofol elektronik. Të tërheqë në kesh këtu. Që mund të tërheqë në kesh në qoftë se do i duhet. Ne do mundohemi që të gjitha shërbimet ti ofrojmë në përmjet platformës elektronike i wallet. Ka qenë pak e vështirë, vitin atë ne kemi dalë që me mësielësit, sepse mësielësit janë sha etnitetet, le themi të pavarura, të kemi marrëveshje me pothuajse të gjithë. Kështu që posta sot për sot është vetëm një kompani që ofron këtë lloj gamë shërbimi. Pra, ju mund të paguani faturën e mësielësit në një shtëpi të dytë, qoftë në Vlorë, në Pirë, në Berat, kudo domethënë. Dhe mbi të gjitha, më e rëndësishme për të gjithë qytetarët që përdorin këtë, është me 0% komision hapja mirëmbajtja e një llogarie i wallet, mjafton vetëm të paraqitet një herë dhe të mund të fikojë në mënyrë të sigurt. Gjithë shqetësimi në tërsi, po në rast të postës, ka qenë kontakti njëri me njëri
pafundësisht për çdo gjë, edhe subjektiviteti I punonjësit ka qenë dominant. Jo hajde, jo prit, jo po këtu, jo po aty, plus rradhët, plus këto, plus ato. Dhe faktikisht, transformimi infrastrukturës është shumë e rëndësishëm për të krijuar komoditet në shërbim, për të krijuar transparencë, për të krijuar një marrëdhënie normale në kushte njerëzore dhe jo në ato kushte të stallit. Por kalimi në këtë platformë është një transformim gjigant që faktikisht e zeron rrushfetin dhe faktikisht zeron stresin që në mos për shkak të rrushfetit, për shkak të vonesave, të pengesave, të zvarritjeve të tjera. Dhe këtu është shumë e rëndësishme të thuhet një gjë. Vërtet që ne sot nuk mund të themi që e kemi shliruar plotësisht qytetarin nga kthetrat e burokracisë dhe të administratës. Por ama, krahasim të mundshëm me sot dhe dje, kur vjen puna dhe shërbime, s'ka. Edhe pa këtë. Edhe pa këtë dhe pa të dhe. Tani, futja e gjithë dhe shërbimeve në xhep dhe jo e dorës në xhep, është transformime për kajtë. Dhe këtu, duaj që gjithë qytetarët ta marrin konsiderat të gjithë. Letë na kritikojnë, letë na shajnë, letë thonë qëfar dëshirojnë, por ama nuk mundet dot të bëhet i krahasim s'ka fare. Sa mund krahasosh këtë qiellin që shohim tani me Elbasanin në kohën e territ, aq mund krahasohet dhe sot jam e djeshme. Dhe ajo që është më rëndësishme është që kjo është baza e një transformimi të jashtëzakonshëm që do të kërkoj pak kohë sa njerëzit të mësohen me këtë, sepse ka shumë njerëz që e dinë që mund ta marrin nga telefoni i tyre dhe prapë vazhdojnë vinë, shkojnë, ecin. Gjë që unë ju kërkoj është që bëni një flepadosi, siç është prezantimi këtu, me një letër dërguar të gjithë qytetarëve që ju keni në kontakt, gjitha familje, pra, ku shkoni diku për çuar pensionin, lërjen dhe fletalosin, duke informuar, nga ky moment, është një shërbim, ti mund ta marrësh edhe pensionin po deshe. Po, edhe pensionin. Jemi duke bashkëpunuar ngushtë me Action Fund. Edhe pensionin mund ta marrësh pa pas më nevojë të shkosh dhe atje. Këto do jenë hapat, për këtu po shkohet dhe kjo do tjetë një qëllim i madh. Që duhet, gjithë problemi është informim dhe trajnim, që se... Neshe, pak, duha të mendoni si, da, pëqen dhe pak, si lojmë dhjurje cikre të vidi digital, falë insistimit tuaj, ne që në janar kaluan një pjesë shumë të madhë që vi online, nuk them si post, po them shumë nga utilitet dhe shërbime dhe qeverisë. Të pakën në fund të këtij viti, edhe pagesa tashmë mund të bën online në institucion publik siç është Posta Shqiptare. Le të themi mbyllje cikli. Kjo është sikur që është ia mbitor të këtij revolucioni digjital të 2020, sepse faktikisht hap rrugën për një fazë të re. Kur do jenë gati dhe pensionet që mund merren online? Ne jemi duke bashkuar ngushtë me Action Administration që sistemet tona kundërfaqen. Dhe pas atë momenti, pastaj do jetë... Sa e parë që punë? Do të shumë të nërës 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 dhe mos ketë probleme dhe të vi këtu nëse ka për të regjur lek, të regjur lek, ose nëse tjesht ka për të quat të qoj, e ka këtë mundësi. Ta shumë dhe nga bankat, do bëhet dhe rimbushja logaritën nga bankat në logaritë të tyre dhe të patës. Dhe të në e nështë dhe kanë qenë dhe të produkte. Kur në mbarë? Pak. Kur në mbarë?